po e filloj me disa vargje të cilat janë të shkruara në gjuhën arabe, mirë po janë vargje vërtet domethënëse të cilat dëshmojnë se vlera e njeriut fshihet mu në faktin se ai është i përbër prej trupit dhe shpirtit. Madje duhet të kuptohet edhe raportin mes trupit dhe shpirtit, duke qenë se trupi gjithsesi duhet të jetë shërbëtor i shpirtit e jo anasjelltas. Për këtë arsye thuhet në ato vargje: ja khadim el gjismi kem të shka bi khidmetihi e të abte nefseke fima fihi khusranu. O ti që mundosh me i shërby trupit tënd, sa i pafat do të bahesh me këtë shërbim, për arsye se ti po e lodh veten në atë prej cilës nuk ka shumë dobi. Aqbil ala nefsi festekmil fadaileha, fa ente bir ruhi la bil gjismi insanu. Ktheju shpirtit dhe mundo që atë ta përsosësh, për arsye se ti me shpirt e jo vetëm me trup je njeri. Andaj duhet të kuptohet se përderisa njeriu qenë ka i përbër prej kësaj dysie të mrekullueshme prej trupit edhe shpirtit, cilat kur të ndahen nuk kanë vlerë. Kur të ndahet trupi i njeriut nga shpirti i tij, ai bëhet një kufom prej cilës ne mundohemi që të lirohemi sa më parë. Me njëherë kemi dëshirë t'i bëjmë përgatitjet në mënyrë se atë ta çojmë në dhe, ta mbulojmë me dhe as se si të mos jetë në afërsinë tonë. Për çfarë arsye? Për arsye se trupi pa shpirt nuk e ka vlerën e njeriut. Mirë po, një gjë e tillë duhet të kuptohet edhe në fen të cilën Allahu Azza wa Jalla e ka zgjedhur për neve. Fen të cilën Allahu Subhanahu wa Taala e ka bërë fe të njeriut i cili përbëhet prej trupit dhe shpirtit. Shumica e ibadeteve, madje nuk do të gaboj edhe nëse them se të gjitha ibadetet dhe të gjitha rregullat e Islamit, të gjitha dispozitat e tij, gjithashtu përbëhen prej, të them kushtimisht, trupit dhe shpirtit, apo më mirë të them prej anës formale dhe asaj shpirtërore dhe esenciale. Nëse e marrim namazin, e shohim se namazi sipas definicionit bukfal janë fjalë dhe vepra të caktuara të cilat fillojnë me tekbir dhe përfundojnë me selam. Fillojnë me tekbir, do të thotë krejt çdo gjë që vjen pas tekbirit, edhe deri para selamit janë pjesë të namazit. Mirë po edhe namazi përbëhet prej dy anëve kryesore. Përbëhet prej anës formale, në të cilën hin lëvizjet, sikurse është çndrimi në këmbë, përkulja në ruku, ramja në sejdë, çndrimi ulur e kështu me radhë, dhe përbëhet prej esencës që gjithsesi është shumë e rëndësishme. Ajo ka të bëjë me frikë respektin ndaj Allahut Azza wa Jall, me për uljen maksimale dhe uljen e shpirtit dhe nefsit dhe egos para Allahut Subhanahu wa Taala, duke e lutur atë edhe duke kërkuar që të na mëshiroj gjatë namazit ton. Cila do prej këtyre dy anëve në namazin ton, nëse nuk është e avancuar sa duhet, atëherë ai namaz nuk do të jetë në rregull. Pra, është gabim nëse orientohemi dhe përqendrohemi ka forma e namazit më shumë se sa ka esenca dhe anasjellta njëkohësisht, është gjithashtu gabim. Këtij rregulli gjithsesi i nënshtrohet edhe agjerimi. Agjerimi është në radhën e ibadeteve të ndryshme të cilat nuk bëhen pse Allahu ka nevojë për to. Allahu nuk ka nevojë për adhurimin ton. Allahu na ka treguar dhe ka proklamuar se sikur të gjithë njerëzit dhe xhinët, të parët dhe të mbramët, të bëheshin të gjithë dhe të bëheshin sikurse është apo sikurse ka mundësi të jetë njeriu më i devotshëm, kjo prap nuk do ta shtonte pushtetin e Allahut Azza wa Jall. Po gjithashtu, edhe sikur të gjithë njerëzit dhe xhinët, të parët dhe të mbramët, të ishin sikurse njeriu më i prisht, më i keqi, kjo prap nuk do ta mungonte pushtetin e Allahut Subhanahu wa Taala. Për arsye se Allahu Azza wa Jalla na ka treguar: ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. O ju njerëz, ju jeni të varfër, ju jeni ata të cilët keni nevojë për Allahun, ndërsa Allahu Azza wa Jalla është ai i cili është që nuk ka nevojë për askënd dhe për asgjë, dhe njëkohësisht është i lavdëruar ashtu si e meriton. Për këtë arsye, kur e ndëgjojmë hadithin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, në të cilin thotë: men lem yada qawla az-zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Ai i cili nuk e lën gënjeshtrën dhe të vepruaret sipas asaj, atëherë le ta di se Allahu nuk ka nevojë që ai ta lej ushqimin dhe pijen e tij. Pra Allahu në këtë rast nuk pas ka nevojë që ai njeri të agjeroj. Mirë po shtrohet pyetja: njeriu i cili e lën gënjeshtrën, largohet prej saj,
Edhe largohet prej gjitha atyre veprimeve që kanë të bëjnë me këtë. A thua Allahu a ka nevojë për agjërimin e tij? Përgjigjja prapë është jo. Atëherë pse të potencohet? Pse të potencohet se Allahu nuk pas ka nevojë për agjërimin e atij i cili nuk e lën gënjeshtrën? Këtu është lidhshmëria mes agjërimit edhe moralit të muslimanit. Këtu është fshehtësia se si muslimani agjëruesi duhet të reflektoj, duhet të jap shenjë edhe sinjale, duhet të rrezatoj me moralin e pastër të agjëruesit dhe të muslimanit. Shtrohet edhe një pyetje tjetër. A thua Allahu Azza wa Jall, a na e ka obliguar neve agjërimin vetëm sa për të uritur ne edhe për të etur? Përgjigjja prap është jo, për arsye se Allahu subhanahu wa taala kërkon prej neve nëpërmjet adhurimeve tona që ne t'i shprehim mirënjohje dhe për ulje të plot Allahut Azza wa Jall për gjithë mirat që na i ka dhënë. Allahu i Madhërisht thot në Kur'an: "Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima." Allahu Azza wa Jall asesi nuk do t'ju ndëshkoj juve nëse ju jeni mirënjohës edhe besoni, për arsye se Allahu Azza wa Jall është ai i cili i pranon angazhimet, shpërblen për to edhe i din ato të gjitha, asgjë nuk i fshihet atij. Në dy sahihet të Buhariut dhe të Muslimit qëndron një transmetim nga Enesi radhiyallahu ta'ala anh, i cili thot se i dërguari sallallahu alaihi wasallam e ka pa një plak një herë i cili mezi qëndronte në këmbë duke ecur dhe duke u mbajtur për dy djemve të tij. Ka pyetur çfarë është puna e këtij plaku, thot ky njeri ka bërë nedhër, është zotuar se vetëm do të hecë dhe asesi nuk do të hyp, nuk do të kalëroj. Atëherë Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Inna Allaha an ta'dhibi hadha nafsuhu laghani." Allahu Azza wa Jall nuk ka nevojë që ky njeri ta maltretoj veten e vet, që ky njeri ta mundoj veten e vet. Pra, këtu është ajo përgjigjja në atë se obligimet që i kemi apo detyrimet që i kemi sipas Islamit dhe të cilave gjithsesi duhet të përmbahemi dhe të cilat gjithsesi duhet të realizojmë, a thua janë vetëm barr për neve apo e kanë gjithsesi edhe anën tjetër e cila duhet të vrehet? S'ka dyshim se përgjigjja, duke e pas parasysh se këtij njeriu i ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam se nuk ka nevojë, edhe pse është zotuar, dhe ne e dimë se kur njeriu zotohet për ta bënë një vepër të mirë, nëse rëndom ajo vepër e mirë nuk është obligim, por është vetëm vepër e mirë dhe fisnike, dhe të cilën njeriu rëndom e bën vetëm vullnetarisht, kur zotohet, kur bën nedhër për atë punë, ajo i bëhet obligim. Mirë, po në rastin konkret, Resulullah sallallahu alaihi wasallam i ka thonë atij nuk ka nevojë të veprosh kështu, mirë, po vazhdo të hecësh duke kalëruar për arsye se nuk ke nevojë të maltretosh veten tënde. Sigur se është rasti edhe një sahabiu tjetër i cili ka bën nedhër se do të qëndrojnë këmbë, nuk do të hyjë në hije dhe do të agjëroj, e Resulullah sallallahu alaihi wasallam ja ka pranuar vetëm agjërimin edhe ka thonë: "Urdhrojeni, let ulet, let hyjë në hije", do të thotë le ta kërkoj fllatin dhe freskin dhe le ta plotësoj agjërimin e tij. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se Allahu i madhëruar obligimet që na i ka bë, nuk na i ka bë për të na ngarkuar, nuk na i ka bë që ne të ngarkohemi edhe të kemi vetëm barr ato. Përkundrazi, kur e ka definuar Allahu i Madhreshëm misionin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka treguar se një pjesë e misionit të tij ka qenë: "Wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim", që Resulullah sallallahu alaihi wasallam ti hiq edhe ti largoj prej njerëzve ato barra edhe obligime, cilat kanë qenë për shkak se kanë qenë meritor tek disa nga popujt e mëparshëm. Agjërimi është obliguar që njeriu, që muslimani të fitoj shpërblim. Mirë, po shtrohet pyetja, a thu është vetëm shpërblimi, vetëm sevapi objektivi kryesor i agjërimit, apo ka edhe diçka tjetër në këtë drejtim? S'ka dyshim se si agjërimi ashtu edhe të gjitha obligimet tjera, prapa atyre shpërblimi dhe sevapi është i pakontestueshëm. Do thonë nuk ka hapësirë që të kontestohet edhe të dyshohet në te. Mirë, po krahas shpërblimit që arrihet si rezultat përfundimtar posaçërisht në botën tjetër, kalimthi Allahu Azza wa Jall na e ka mundësuar që prej ibadeteve dhe prej obligimeve që i kryejmë të fitojmë edhe gjëra tjera posaçërisht të jetës së kësaj bote. Përderisa falemi, Allahu Azza wa Jall na ka treguar se namazi do të na largoj inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namazi largon
nga e ndyta dhe nga e papranueshmja sipas shariatit. Po gjithashtu edhe agjërimi është ai i cili e fisnikron shpirtin e njeriu dhe e afron atë tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu edhe haxhi edhe të gjitha obligimet tjera. Për këtë arsye, të gjitha këto obligime e posaçërisht agjërimi prapa agjërimit posaçërisht fshihen dy objektiva kryesore. E pari është që njeriu ta ndërtojë dhe ta ngrisë shpirtin e vet me një ngritje të besimit i cili bazohet në bindje edhe në devotshmëri. Pra, me ngritë edhe me fisnikru shpirtin tënd, me ushtru shpirtin tënd me një disiplinë të veçantë të ushtrimeve, me një disiplinë të veçantë të asaj që quhet riada nefsie, me i thonë kushtimisht gjimnastik shpirtërore, jo sikur se jemi mësuar të shohim gjimnastikat e ndryshme, mirë po ajo disiplinë e cila është e bazuar thjesht në besimin e pastër në Allahun subhanahu wa taala, në bindjen e thellë dhe të paluhatshme dhe në devotshmërinë ndaj tij. Dhe objektivi i dytë, i cili gjithashtu nuk bën asesi të mos përfillet, është që të ndërtohen edhe të përmirësohen raportet ndërmjet individëve. Për arsye se si do ta shohim në pjesën tjetër të këtij fjalimi, do thonë agjërimi e ushtron njeriu, e ushtron muslimanin që krahas asaj që është i mirë për veten e tij, është që ti përjetojë edhe problemet të tjerëve që me to të bashkëveprojnë në mënyrë korrekte edhe të mundohet të solidarizohet me to. Unë do t'i përmendi kalimthi disa prej mësimeve të cilat ne në aspektin moral dhe në aspektin praktik kemi mundësi edhe duhet t'i nxjerrim prej agjërimit dhe ta kuptojmë të gjithë se agjërimi jon duhet të dalë prej atij kallëpit formal, duhet të dalë prej asaj klishesë në të cilën fatkeqësisht ndodhen shumica e muslimanëve dhe agjërimi i tyre kryesisht e ka kuptimin apo kryesisht përbohet prej urisë, etjes, me një dozë shumë të vogël të devotshmërisë dhe me një dozë shumë të ulët të vetëdijes se kjo punë duhet të bëhet për Allahun subhanahu wa taala. Pra, më shumë bëhet si një veprim formal sesa si një adhurim dhe ibadet qensor i cili çdo e mos duhet të vërehet në jetën praktike të njeriu. Agjërimi i jep njeriu një mësim shumë me rëndësi, e vetëdijson atë se vërtet e posedon një forcë, e posedon një potencial dhe një aftësi e cila ndoshta për te deri në atë moment ka qenë e pazbuluar. Shumë kush prej neve, derisa jeton jetë luksoze, derisa jeton i përkëdhelur nga jeta në përgjithësi, jo i sprovuar nga vështirësitë dhe jo i ballafaqur me vështirësitë edhe problemet e ndryshme, derisa jeton një gjendje të tillë, nuk është i vetëdijshëm ta di se sa ka mundësi ai të bardh, sa ka mundësi ai të sakrifikoj. Asnjëri prej neve, derisa nuk e provojmë urinë, nuk jemi të vetëdijshëm se sa kohë të gjatë kemi mundësi të qëndrojmë pa ngrënë, apo derisa nuk e provojmë etjen, nuk jemi të vetëdijshëm se sa kohë të gjatë mund të qëndrojmë pa pirë. Asnjëri prej neve, përderisa të mos jetë i detyruar, nuk është në gjendje ta di se sa mund të duroj i larguar nga familja e tij, nga të afërmit dhe të dashurit e tij e kështu me radhë. Agjërimi është ai i cili muslimanit ja bën të mundshme me u njoftu me potencialin e fshehtë të vetës së vet, me këtë fuqi të madhe të cilën ti e mban edhe faktikisht nuk je në gjendje ta dish se sa je i fuqishëm, sa je i gatshëm të sakrifikosh. Pra kjo është një prej mësimeve të agjërimit, për arsye se agjërimi na mëson se si të largohemi prej kënaqësive, qofshin ato edhe të lejuara zakonisht. Mësimi tjetër që gjithsesi duhet të edukohemi prej agjërimit në këtë drejtim edhe këtë gatishmëri që e fitojmë dhe e përfitojmë gjatë agjërimit, duhet ta shfrytëzojmë edhe të mos lejojmë ta humbasim edhe pas kohës së Ramazanit, është gatishmëria jonë për të dhënë përparësi atyne xhanave me të cilat është i kënaqur Allahu Azza wa Jall dhe xhanave të cilat Allahu i dëshiron, t'u japim përparësi para atyre të cilat ne vet i dëshirojmë, i dëshiron egoja jon apo i dëshiron familja jon. Ne gjatë ditës së agjërimit nganjëherë dëshirojmë të ham edhe të pim. Mirë po, përderisa Allahu dëshiron që ne të agjërojmë edhe të ne të presim edhe të durojmë deri pas kohës së perëndimit të diellit, atëherë ne i japim përparësi asaj që Allahu dëshiron.
edhe është i kënaqur me te përpara asaj çka dëshiron egoja jon dhe dëshiron familja jon. Kjo është një shkollë e madhe për arsye se nëse njeriu arrin me eduku veten e vet sipas këtij parimi, nëse muslimani arrin që veten e vet me eduku në atë mënyrë që çdo herë me i dhon përparësi asaj çka Allahu kërkon, atëherë s'ka dyshim se jeta e tij do të jetë e garantuar me sukses, por njëkohësisht edhe shpëtimi dhe lumturia e tij në botën tjetër gjithashtu do të jetë i garantuar. Agjërimi gjithashtu na mëson se kemi mundësi që të fitojmë në luftën tonë kundër shejtanit, apo në luftën e shejtanit kundër nesh, cilën e ka shpall prej ekzistimit të njeriut të parë, që është Ademi alayhi salatu wasalam, edhe vazhdon të jetë kështu deri sa Allahu azza wa jall i ka dhënë afat shejtanit që të jetë i ktill. Neve i dim përparësitë që i ka shejtani edhe të cilat Allahu azza wa jall na i ka treguar. Një prej përparësive është innehu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ai dhe ata partia e tij ju shohin juve, andej ka ju nuk i shihni ata. Ata u vërejnë juve ndërsa ju nuk i vreni ata. Ta kesh një armik të ktill, i cili të sheh dhe ti nuk e sheh, s'ka dyshim se ti je në disavantazh. Ai është në përparësi shumë të madhe përballë teje. Mirë po, kjo do të ishte padrejtësi e Allahut nuk i takon një gjë e tillë, sikur e tëra të përfundonte këtu. Allahu azza wa jall neve na i ka dhënë disa mundësi, na i ka dhënë disa mburoja që ne të mbrohemi prej shejtanit në mënyrë shumë efikase, pavarësisht nga fakti se ne nuk e shohim atë. Madje na e ka dhënë edhe një rast tjetër ku ne kemi mundësi atë përparësinë dhe avantazhin ton përballë shejtanit ta rrisim edhe ta kultivojmë edhe më tepër. Ajo është koha e muajit të Ramazanit ku Allahu azza wa jall shejtanët i lidh, ndërsa neve na jep mundësi edhe na jep forcë edhe na jep energji që ne të përparojmë edhe më tepër. Andaj të gjitha kurthat e shejtanit ne kemi mundësi t'i hetojmë derisa i afrohemi Allahut azza wa jall me adhurimin e agjërimit. Agjërimi gjithashtu na mëson që të interesohemi edhe të kuptojmë për gjendjen e të tjerëve. Të mundohemi ta njohim gjendjen e të tjerëve e posaçërisht të atyre të cilët janë nevojtar, të atyre të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë, posaçërisht për gjendjen e atyre muslimanëve të cilët gjithmonë ka pas të ktill, mirë po sot posaçërisht ka që janë të përvuajtur, janë në gjendje të vështirë dhe kanë nevojë për solidaritetin ton, ndërsa mënyrat dhe format se si ne kemi mundësi të solidarizohemi me ta, padyshim se janë të shumta. Nuk është vetëm solidariteti material, ani pse ky është një prej më të rëndësishmëve, për arsye se Allahu azza wa jall kur e ka përshkruar luftën, xhihadin dhe sakrificën në rrugën e tij, gjithmonë e ka përmend sakrificën me mall dhe pasuri, para asaj me nefs, edhe me shpirt, me jetë, për arsye se pa e dhënë pasurinë nuk ke mundësi të kryesh gati asnjë prej adhurimeve dhe veprave fisnike. Andaj muslimani duhet të solidarizohet me të tjerët, qoftë me pasuri, qoftë me dua, qoftë spaku duke i ndëgju apo duke i përjetuar dhimbjet dhe vuajtjet e tyre, sikurse transmetohet rasti i njënit prej gjeneratave të hershme të muslimanëve, cilin kanë shku me vizitu disa njerëz edhe e kanë gjetë të veshur me petka shumë të holla në një kohë shumë të ftohtë në shtëpinë e tij dhe e kanë pyetur për fshehtësinë e kësaj. Pse i veshur në këtë kohë me petka të cilat nuk i përgjigjen klimës së tanishme? Ka thonë, e di se shumë prej muslimanëve vuajnë nga të ftohtit, kanë nevojë për petka, kanë nevojë për ngrohje, mirë po unë nuk kam mundësi t'ua ofroj atë, andaj pata dëshirë që edhe unë ta ndi të ftohtin edhe ta përjetoj vuajtjen cilën janë duke përjetuar ata. Agjërimi na jep gjithashtu edhe mundësinë shumë të rëndësishme që ne ta llogarisim veten tonë. Vetlllogaria është një gjë që muslimanët gjithmonë duhet ta kemë parasysh dhe çdo rrugë e cila shpije ka kultivimi i këtij virtyti, ne duhet ta ndjekim. Agjërimi është një prej veprimeve që më së tepërmi na ndihmon edhe na stimulon që të miremi me llogarinë tonë, ta marrim veten në pyetje, të bëhemi prokuror dhe akuzues të vetes tonë, në mënyrë që llogarinë e ditës së gjykimit t'ia lehtësojmë vetes tonë. Pse ndodh kjo dhe si ndodh kjo? Kjo ndodh duke e pas parasysh se agjërimi tek ne kultivon ndjenjen e mbikëqyrjes së vazhdueshme të Allahut subhanahu wa taala mbi ne.
Ne derisa agjerojmë, nuk ka asgjë e cila na pengon që të ham dhe të pim, derisa jemi të uritur dhe të etur, përveç ndjenja dhe vetdia se Allahu Azza wa Jall me dijen e tij është me neve, na mbikëqyr dhe di çdo veprim tonin, andaj për shkak të kësaj ne e ndalojmë veten prej kësaj. Andaj ne edhe e ndalojmë veten ton prej prej veseve të këqija, edhe prej veprimeve të pakëndshme, prej veprimeve të cilat nuk i don Allahu subhanahu wa taala, me më shumë përparësi derisa veten ton po e pengojmë edhe po e ndalojmë prej gjërave të lejuara gjatë muajit të Ramazanit. Agjerimi dhe muaji i Ramazanit gjithashtu na vetëdijson për rëndësinë edhe vlerën e unitetit të muslimanëve, për arsye se derisa jemi të buar në këtë vend edhe në këtë iftar nga vende të ndryshme, të moshave të ndryshme, të profesioneve të ndryshme, kjo nënkupton se këtë mundësi na e ka ofruar koha e vlefshme në cilën ndodhemi. Na e ka ofruar Allahu subhanahu wa taala për shkak të kohës së vlefshme të Ramazanit në cilën ndodhemi, të gjithë jemi bashkuar së bashku që ta kurorëzojmë së bashku apo ta festojmë së bashku kurorëzimin me sukses të një dite të agjerimit. Gjithashtu e bëjmë edhe faljen e namazit të natës në xhamat, ani pse jashtë kohës së Ramazanit një gjatë tillë, secili e bën veçmas normalisht ata të cilët Allahu Azza wa Jall, cilëve Allahu ka mundsuar që ta bëjmë një gjatë tillë. Agjerimi i Ramazanit dhe Ramazani, atmosfera e Ramazanit në përgjithësi na japin mundësi dhe na stimulojnë që të bëhemi edhe më aktiv në ibadetet ndaj Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu, agjerimi na mëson që të dalim prej gjendjes së inferioritetit, prej gjendjes ku muslimani fatkeqësisht në kohët e sotme e ndin veten gjithnjë se është më ulët dhe më mbrapa se të tjerët. Gjithmonë e ndin veten më keq dhe më ngushtë se sa të tjerët, dhe kjo e bën pastaj atë i cili nuk ka arrit ta fisnikrojë shpirtin e vet dhe ta edukojë atë në Islam sa duhet, nuk ka arrit ta forcojë zemrën e vet, e bën atë një lloj imituesi dhe pasuesi të tjerëve. Ndërsa nëpërmjet agjerimit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na mëson edhe na udhëzon që të largohemi prej një praktike të tillë. Thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam në një hadith, thot la yazalu dinu zahiran ma ajjala an-nasu al-fitr. Dini do të jetë dominues edhe do të jetë i dukshëm derisa njerëzit bëjnë iftar shpejt, e shpejtojnë iftarin. Çfarë do të thonë e shpejtojnë? Posa të hyj koha bëjnë iftar. Nuk është më sevap dhe nuk është më mirë nëse bëjmë iftar një orë pas akşamit. Sevapi më i madh dhe vlera më e madhe është posa të hyj koha e akşamit, posa të filloj muezini të thrasë ezanin e akşamit, ne më njëherë të bëjmë iftar, për arsye se thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam li anna al-yahuda wan-nasara yu'akhirun, për arsye se jehudët dhe të krishterët ata e vonojnë iftarin, apo ata e kanë pas traditë që ta vonojnë iftarin, dhe edhe në këtë detaj, i cili ndoshta shumë kujt prej muslimanëve i duket si një imcir, si një gjatë që ndoshta nuk ka edhe shumë rëndësi të madhe, ndoshta edhe nuk meriton që t'i qasemi në mënyrë të veçantë, mirë po edhe këtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na mëson edhe na udhëzon që të distancohemi prej veprimeve të tjerëve. Gjithashtu thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam një hadith tjetër që ka të bëjë gjithashtu me këtë pikë, kur është në pyetje agjerimi, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli al-kitab aklatu sahar. Dallimi në mes agjerimit ton edhe agjerimit të pasuesve të librit është se ne ushqehemi në syfyr, ne ham në syfyr. Agjerimi gjithashtu na i shton të mirat e dunjas edhe të ahiretit dhe na vetëdijson për shtimin e këtyre të mirave, dhe kur muslimani të bëhet i vetëdijshëm se Allahu Azza wa Jall i ka bë mirë, atëherë ai do të jetë mirënjohës ndaj Allahut. Për këtë arsye, kur jemi të mirat edhe nimetet e Allahut Azza wa Jall, ato duhet t'i shikojmë nga dy këndvështrime. Këndvështrimi i parë është ai i dunjas. Dhe duhet të edukohemi që kur është në pyetje dunjaja, gjithmonë ta shikojmë atë i cili është më dobët se na. Në aspektin e pasurisë, për shembull, ta shikojmë atë i cili është më fukara se na. Dhe kur e shikojmë fukaran, ne themi elhamdulillah, mu Allahu më ka dhënë shumë. Në aspektin e shëndetit, shife atë i cili është më i smutë se ti, edhe thuaj elhamdulillah, Allahu më ka dhënë shëndet, e kështu me radhë. Ndërsa në aspektin e ahiretit, në aspektin e fisnikris, në aspektin e veprave të mira, gjithmonë shiqoje atë i cili është më i mirë se ti, atë i cili ka përparuar më shumë se ti. Gjithmonë merre model. Kur njëherë mos thuj
Kur njerë mos thuj, unë jam shumë mirë, për arsye se unë po i fali 5 kohë namazit, ndërsa njerëzit tjerë po merren me alkool, po merren me zina, merren me drogë e kështu me radhë. Nëse e bën një gjë të tillë, nëse e thon një gjë të tillë, atëherë ta dish se shejtani të ka mashtruar dhe ka arrit me të bindë se ti më e pëlqy veten tënde. E ky është një rrezik shumë i madh. Për arsye se Resulullah sallallahu alaihi wasallam thotë, sikur të mos banit gjunahe dhe mëkate, unë do të friksohesha për ju prej një gjaje shumë më të rrezikshëm se kjo, ajo është vetë pëlqimi, dhe këtë shprehje e ka përsëritur 2 herë. Andaj për të qenë më mirënjohës ndaj Allahut azza wa jall, duhet të këshyrim kush është më keq se ne, e ne pastaj themi elhamdulillah ne jemi shumë mirë. Kur njerë mos e këshyr atë pasurin, mos e këshyr atë zinxhinin, për arsye se ajo çka ty Allahu të ka dhënë pastaj duket e pavlefshme. E në këtë mënyrë të nënshmon dhuntin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe e fundit, e me këtë po e përfundoj, nëpërmjet agjerimit tek ne forcohet ndjenja e pritjes dhe llogaritjes në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Pra, nëpërmjet agjerimit ne edukohemi asisoj që çdo veprim që e bëjmë të mos presim shpërblim material në jetën e kësaj bote, shpërblime të shpejta, por gjithnjë të presim shpërblimin përfundimtar nga ana e Allahut azza wa jall, dhe këtë udhëzim e ka përmendur Resulullah sallallahu alaihi wasallam në 3 forma, në formën men same Ramadan, pastaj men qame Ramadan, pastaj men qame lejlet el qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai I cili falet në muajin e Ramazanit, apo agjeron në muajin e Ramazanit, apo falet natën e Kadrit, me iman të plot edhe duke llogaritur në shpërblimin e Allahut azza wa jall, atij do t'i falen gjunat që I ka bëma përpara. Andaj këtë ndjenjë edhe këtë parim duhet ta ngjall tek ne agjerimi, që veprat edhe veprimet tona të mos I matim me euro, apo me lek, apo me denar, mirë pa ato t'i masim me shpërblimet e Allahut azza wa jall, dhe kur ta bëjmë një gjatë të tillë, atëherë s'ka dyshim se edhe shpirtat tonë do të fisnikrohen. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje për Allahut për vetë dhe për ju. Allahu ju shpërblet për vëmendjen.